duhet të ishte një ditë feste, por politika e shëndroi 14 marsin, ditën e verës në Elbasan, në një vend takim për plasjesh mes militantëve. Edi Rama e Lulzim Basha zgjodhën të ishin në qendër të qytetit, në të njëjtën orë dhe të rrethuar nga simpatizantët e tyre. Në orën 10:00, makina e kryedemokratit Basha ndaloi në hyrje të bulevardit të qytetit. Pak metra larg tij, kreu i grupit parlamentar të PS Tauland Balla, ministri i arsimit Evis Kushi e kryebashkiaku Gledjan Latja nisën ecjen në bulevard me kryeministrin. Në orën 10:10, pas takimit me qytetarët, Lulzim Basha zhvilloi një takim me përfaqësues të familjeve elbasanese. Kohë kur kryeministri nisi ecjen në bulevard, ecje e cila u shoqërua e gjitha me thirrjet e simpatizantëve të Partisë Demokratike. Të gjendur në 10 metra distancë nga kjo skenë, mbështetësit e kryeministrit pritën largimin e tij. Pas kësaj u aktivizuan çunat problematik. Për plasja degeneroi në dhunë. Jo, jo! Në kthim, kryeministri u përball me të njëjtat thirrje, teksa me gjeste provokoi edhe protestuesit. Në ditën kur në Elbasan shkëmbehen dhuratat tradicionale të ditës së verës, militantët shkëmbyen fyrje e grushta, ndoshta jo në një ditë të zakonshme, por pikërisht nga Elbasani, mesazhi i politikës erdhi i qartë, 40 ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit.